Sot në rubrikën Auto Plusit, gjendemi sërish tek bashkëpunëtori ynë Autosalon Erisi. Nga hera kaluar kemi prezentuar 3 modele të SUV-s nga ky salon, ndërsa sot do të prezantojmë 3 modele të kategorive tjera të veturave, se cilat janë ato, na ndihni pas pak. Vetura parë që kemi në prezentim sot është tipit BMW modeli 320. Motori i kësaj veture është 2.0 diesel me 109 kuaj fuqi, me ndrrues automatik dhe tërheqje 4x drive nga BMW. Pakja e kësaj veture është M paketë nga jashtë dhe brenda, bie në sy dritat full LED, para prapa disit aluminin ngjyrë të zezë 20 inç dhe detaje të tjera nga M Sport. Viti prodhimit të kësaj veture është 2020 dhe ka vetëm 75.000 km në të. Gjendemi brenda interierit të veturës BMW 320. Interieri i veturës është M Sport. Ucet janë gjysmë lëkurë, gjysmë alkantara. Tavani është i zi i kësaj veture nga M Sport. Timoni është sportiv me logo M që bie në sy. Gjithashtu multifunksional me ndrrues të shpejtësive F1. Navigacioni, ekrani me prekje, kamera 360 shkallë, senzorat të parkimit, asistenca gjatë sigurisë në vozitje, dhe gjitha paketa e pajisjeve të tjera gjendet brenda kësaj veture. Vetura radhës që kemi në prezentim sot është e modelit Volkswagen Arteon, një model i ri i cili ka debutuar në vitin 2017. Modeli që po prezentojmë sot është në pakon Elegance, pra është pakëja mesatare që ofrën kjo seri e modelit Volkswagen. Motorin e ka 2.0 diesel, mirë posh motor biturbo, i cili prodhon 239 kuaj fuqi dhe 500 Nm. Vetura është me tërheqje 4x4 me gjitha rrotat dhe ndrrues automatik me 7 shpejtësi DSG. Nga pjesa e jashtë me kësaj veture në këtë pako, si pajisi standarde kemi dritat full LED para prapa, gjithashtu kemi edhe pajisit e sigurisë, frenimin emergjent dhe ndjekjen e veturës apo distance kontrolën, senzorat e parkimit para prapa, kamera në parkimit, ndërsa dritat prapa janë edhe me sinjal dinamik apo sekuencial nga full LED. Gjendemi brenda interierit të veturës Volkswagen Arteon. Kemi të bëjmë me një interier elegant, i cili ka ulcet nga materiali alkantara dhe lëkura. Navigacioni është si funksion standard, po ashtu edhe ndezja veturës me anë të sistemit start-stop. Kjo vetur ka edhe panoramën, instrumentabla është digitale, klima është automatike dyzonale, ulcet janë me ngrohje dhe gjamat pasëm janë të arsuar nga prodhuesi. Vetura e fundit që kemi në prezentim sot është e tipit Volkswagen Golf, modeli GTD, motori 2.0 automatik me 184 kuaj fuqi, ndrrues automatik DSG. Çka bën të veçantë këtë model nga modelet e tjera është pamja jashtme, maska, difuzerat, pjesët anësore, pjesët ballore. Gjithashtu kjo veturë ka dritat full LED para prapa me sinjal dinamik. Gjithashtu nga pajisit të sigurisë është pajisur me gjitha, me distance control, frenim emergent, lane assist, side assist. Po ashtu ka edhe sistemin e vetë parkimit vetura dhe senzorat para prapa duke përfshi edhe kamerën. Kjo veturë është e vitit 2019 e prodhuar dhe ka kilometra 75.000. Gjendemi prenda Volkswagen Golf GTD. Kemi një interjer me detaje shumë sportive. Timoni është sportiv, me mbishkrimin e GTD,
ulësit gjithashtu janë sportive, ndërsa të këtë model janë të paguara ekstra me material Alcantara gjithashtu edhe me 6 këndësh të ngjashëm sikur edhe në GTI, po ashtu ka edhe një simbol të GTD-s në të. Navigacioni është Discover Pro më i madhi që ofron te Volkswagen Golf, gjithashtu edhe instrumentabla është digitale. Klima është automatike dyzonale të këseri, ulësit janë me nxemje, tavani është në ngjyrë të zezë sportive, gjithashtu edhe gjamat prapa janë të rrësuara nga prodhuesi.